Për sot po përgades një mbërësir shumë të veçantë për të gjithë personat që kanë indyre në gjak. Tash, në këta in kemi hedhur 5 vezë të plota. Një gotë me sheqer, gota është 200 ml, vazhdojmë edhe i rahim me mikser, mirë, derisa vezët të shkumojnë, atë shumë sa që do të formuhet një shkume bardhë dhe e trashë. Sot po përgatis ëmbëlsirë shumë të veçantë. Receta e tri leqes, por po e paraqesim në një verzion tjetër, pa krem pana po dhe hopla. Pse po e përgatisim kështu? Po e përgatis pasi që në këtë rast po e shfryzoj rastin të përshëndesim edhe zonjën Shehide që më takuar edhe më ka pyetur dhe ka thënë burrim ka dëshirë shumë me hangër tri leqe, po për shkak se e ka ndyra në gjak edhe nuk e hanë. Edhe unë mendova pra edhe i thash, a e dënë se mundet me përgadi tri leqen edhe pak rempana ose hopla, vetëm se shia pak i ndryshon, edhe ajo tha se vërtet mund të përgadesesh një recetë të tilë, unë tash po edhe sot me ndova si di të praqas para juve. Shpresoj se dhe kjo recetë do ju pëlqej të gjithë pasi që shumica kam probleme me indyr edhe sidomos krimin pana nuk e përdurin pasi që përmban një sasit e indyres edhe njerëzit ruhen nga kjo. Shtojmë pastaj sheqer vanilje, pra një pako sheqer vanilje, pastaj këtu do të shtojmë të këbrumi edhe miel. Por së pari do shtoj një pak pluhur për pjekje, ose pe cip, vazhdojmë pra e shtojmë 10 gram edhe mielen. Unë për këtë recetë po përdori një gotë e gjysë mielë. Pra gota është 200 ml, një gotë e gjys, ose kështopra, pak më shumë se gjysa. E hedhim të kë brume. Tash vazhdoj edhe i përzi me luk, jo me mikser, pasi që nuk dua që t'i bje vëllime brume të tri leqës në fakt po përgatisim një mbëlsirë me qumësht, por që në fakt do e lyejm edhe me krem karamel, që do ja jap atë shien e tri leqes. Tash vazhdojmë me përzim mirë deri sa të bashkohen mirë të gjithë përbërësit e pastaj të gjithë do i hedhim në tepsi pas i brumin e kemi gati, vazhdojmë e hedhim në tepsi. Tepsien e kemi lyer me margarin. Dhe tash vazhdojmë e hedhim brumin dhe shpërndojmë në të gjitha anët e tepsis. pastaj taj, brumin apo mbëlsiren do i pjekim në temperatur 150 grad 25 deri në 30 minuta dhe pastaj vazhdojmë edhe shikojmë se sa so, së so, si të qumshte duhet i hedim kësaj recete. Furra e shporiti duhet para prakesht të jetë nëzhehur mirë në temperaturë 150 grad e pastaj do e fusim në furr të nëzhehur edhe e pjekim për 25-30 minuta ju do e kontroloni pasit të kaloj 20 minuta pas se si të kaloj 20 minuta mund të kontroloni pra ombëlsiren. Pas se si ombëlsira është pik, të është vazhdojmë edhe e shpojmë në disa vende. Pas të ishtojmë qumështen, këtu kemi një liter qumështë, Tash, kësaj recete, mund të shtoni një liter qomsht, që ka qëndru në temperaturë dhume, edhe brumin e ambëlsires do e leni që të ftohet 5 minuta, e pastaj do e shtoni qomshten, jo të nëzit, pra nuk duhet të jetë ambëlsira e nëzit shumë nga furra, pra e leni që të ftohet 5 minuta, pas ja hedhim qomshtin e ftohur, edhe Këtu kemi një litër, pra mund t'ja hedhni një litër qumsht, por mund t'i hedhni gjithashtu plus edhe 200 ml të tjera nëse doni që qumsht të ketë mjaftu e shumë në Pra në qovë se doni që qumsht të ketë më shumë, atëherë edhe 200 ml më shumë do i shtoni. Ta shonë do jashtoj edhe 200 ml të tjera. E pas taj do të vazhdojmë edhe pasi që ta penë që shtin mirë, lërën që pak të ftohet edhe do e përgadisim krem karamelën. Pra krem karamelën gjithmonë unë e vendoj në zjarë edhe e ngrohi pak me pak ujë pra krem karamelit i shtojmë pak ujë edhe do ta përzini pra në zjarr në temperaturë mesatare edhe që më lehtë pra të shpërndani mbi ëmbëlsirën. Tash mjaftueshëm do i hedhim krem karamel. Edhe vazhdojmë e lyjm kështu mbi. Pasi që të lyhet mirë me krem karamelin, atëherë do e lëni që të ftohet mirë sa me eftohur që të bëhet atë që më e mirë është ëmbëlsira. Kështu kena me vazhdu me ly mirë edhe pastaj në frigoriferë deri sa të ftohet mirë. Dhe pasi të ftohet, atëher mundeni të servoni. Unë gjithë mund e la që të ftohet shumë, e pastaj e servojmë. Kështu do ju shioj më shumë. Nëse do të aprovoni këtë recetë, juve ju pëftë të mirë. Ta shikojmë si është bërë të rilejtë që ja pak pana ose hopla. Dhe si që po shikoni, vërtet është bërë një emërsirë shumë e shishme. Tash si të doni ju quani, mund pra ta emërtoni si të rilejtë pa hopla ose pana, pra pa krem hopla ose krem pana, por mundeni ta e mërtoni edhe si një ambëlsir me qomësht ose ambëlsir me krem karamel. Kjo ishte e gjitha që kisha prea për ju sot, shpresoj që do t'a pëlqeni, nëse do t'a provoni, në shkruani një koment nëse receta ju ka pëlqyër. Me receta të reja, shihemi së shpejti. Mirë mbejtë